Mirë, pas kësaj përmbledhje, ne si që thamë do të ndalemi këtu në studio për diskutuar pak për komunikacionin, aksidentet, shkaktarët dhe rregullat në trafikun rrugor, por po ashtu edhe bilancin e atyre që janë lënduar apo që kanë humbur jetën. Dhe pikërisht do të flasim me ekspertin e kësaj fushe, Bekim Ahmeti, kështu që ta mirëpresim më një herë. Mirë se vini. Zotë Ahmeti, mirë se ardhat. Faleminderit për ftesën, mirë se vini. Faleminderit që gjetët kohë. Shpresoj që e keni filluar ditën mbarsat. Po sot do fillojmë me juve. E pastaj shumë. Na vjen mirë për këtë, shpresoj të shkojë një ditë mbar. Po do të flasim pak për të temë të cilat ne e përmendën, që duket se nuk ka shkuar mbar, apo jo. Apo rritet bilanci i viktimave në rrugë për çdo vit, ose po ulet, si e ke parë? Po shiço kemi nxjerrë disa statistika me përqindje botërore, ku flasin se dhe më thonë për 20 vendeve të anketume, 30% të aksidenteve apo të vdekurve në botë, sa të rezultojnë se rezultati i fatkecive në komunikacion, kurse 22% janë për shkak të tërmeteve dhe 19% për shkak të vërshimeve. Dhe më thonë, vendin e parë në dzenë sot në botë aksidentet në komunikacion. Ndërkohë këtu në Kosovë, si është gjendja? Unë lexova pak më parë që, dhe më thëmë, vitin e kaluar është bërë një bilancë, për tre vitet e fundit kanë humbur jetën rreth 300 persona. Për këtë vit ende nuk kanë ndonjë statistikë, po duke parë që çdo ditë raportohen aksidente, numri duhet jetë i madh, apo jo? Po, shqiptarët e shtetit jonë, si gjithmonë, çdo fund vite bën bilancin e të vdekurve të lëndume me lëndime të rënda, ato që kanë mbetë me pasoja të përjetshme edhe me lëndime të lehta, përveç dëmeve materiale që nuk e di që kanë një statistikë apo një bilancë. Këto dhëna zakonisht vijnë prej Ministrisë Punëve të Brendshme, konkretisht prej policisë, ku janë dora e parë që të marrin informata në teren, pastaj i shpërndojnë për inxhinierë që bojnë ekspertiza edhe persona cilë të merën me statistika. Nuk i kom po statistikat për si vjetë, mirë po vitin e kalumë kemi përri në rajon për shkak të numërit madhë të aksidenteve, për kundër asaj që jemi popullin me banor mas paku, mas malit të zi, dhe të të gjendja është alarmante dhe shqetësuese. Definitivisht. Dhe nëse analizojmë ndoshta arsyet të cilat kanë pruar në këto aksidente dhe të këto viktima, ku mund të avëm fajen? Nuk kemi të vidisuar, nuk kemi mjaftushëm të informuar se e përket regullave të komunikacionit, sa kemi shofer, tamam shofer në Kosovë? Kom gjerë disa statistika se kërësisht më pëlqen, jam idhëtari statistikave që të dim avërsisht me numra. Na që mirëmi me ingjineri e dojmë këtë fush, thonë ndryshe jenë dy faktorë cëllë të ndikojnë në komunikacion drejt për drejt në aksident, është faktori subjektiv dhe ajo objektiv. Faktori subjektiv e dim që është njeriu që i paraprim për shamull alkoholi, lodhja, smundja, dje jo mjaftushme dhe gjendja e temperamentit, temperamentit psiqik. Të nanë Kosovë i kësha cek dy faktorë. Përveç dijes jo të mjaftushme që trombetohet anë e përtej që patent shoferet janë keq përdorë në kalumen të ashtë dhe ma pak, mirë po edhe gjendja psiqike. Po e kemi edhe një problematik, nështë është pak edhe paleogjekshme, mirë po mund që akumujt me vrejt, është padurëshmeria edhe menemalsia në komunikacion që nashkakton shumë herë fatkeci në komunikacion si rezultati shpejtësisë madhe. Pas taj është njeriu, shërbimet profesionale, policia e trafikut, inxhinjert të komunikacionit, ku në këtë rast jemi na, dhe të punëtor teknik, krejt këta e bojnë një loj lidhje. Se cilin ndikon në mënyrën e vetë. Po, pas taj është automjetin e gjendje jo të mirë teknike dhe rruga ku janë faktorët objektiv. Në qofë se më kishë i bo pytje se
në cilën shpejtësi, kem rështu shpejtësit, në qëfar shpejtësi e ka numër matë matë për sindeve të aksidentumeve, këtu i kom nëzirë disa statistika ku thët prej 20 dhere në 50 km në orë kanë marë pjesë 15% të personave të aksidentum. Prej 50-ve dhejnë 80, është 53, pej 80 një qenë, është 22, e vazhdojnë pastaj statistika. Është e quditshme që në fakt, prej 25-ve dhejnë në 50, është 53%. Ku kemi të bojë me zonë qyteti? Apo, thonë ndryshe, fillimi i marrjes së shpejtësisë. Këtu kemi të bojë kjo shpejtësia 25-50. Pra, kjo është numri më i madh, apo jo, tek 25-50? Po, numri më i madh është 53. Mirë, po, këtu e kom nxjerr një lloj statistike, apo një lloj paralogaritje. Për shembull, në qoftë se shpejtësia e lëvizjes është 40 km në orë, i bjen si kuna të këtësejmë prej katit dytë në tokë. Në qoftë se godet automobili personin me 20 km në orë, apo 40 km në orë, që na i thejmi këtë në Kosovë, i bjen si kuna kërcej njeriu prej katit të dytë poshtë. Por të vjen tash me 60, e kemë bo para logaritjen, i bjen si kuna tijem prej katit 5. Disa statistika flasin prej katit 4, është shpejtësia hudhes që i kemë logarit, kurse me 70 është si kuna prej katit 7, të utje imaginoni, po të afromi të dritarja, të shohëm këtë pamje. Këtë analizi, po, këtë analizi është të frekshme. Normalisht. Zakonisht, ashtu si që thatë, se u habitat e ka jo që nga 25 dhe në 40 dhe rritë 50 që është në zonat të qytetit, sepse zakonisht kure me ndëmë aksidentin... Ose urbane. Në zonë urbane, po. E banimit. Si do qoftë. Kur me ndëmë për aksidentit, me ndëmë gjithmonë shpejtësinë. Pra një shpejtësi shumë e madhe, nuk ka mundur ta kontrolloj veturën e tjerë e tjerë. Po, në këtë rast nuk është se pas ka shumë nga shpejtësia, apo jo? Bëm pjesë në grupin e mos respektimit të shpejtësisë, se ka të një pastaj ka dhe faktor të tjerë që... Po thëmë shpejtësit madhe. Po, nuk është shumë shpejtësit madhe sa është në mos respektimin e shpejtësisë. Problematika kërësore në Kosovë, se dhe mos që kemë thonë edhe aty këna u ka ja për rastin televizionet dhe të juin dhe tjerat, ka qenë mas respektimi shpejtësis. Unë i kom dzirë dhe disa prej gabimeve cilat mas shpejshti i bajnë nga sësit. Cilat janë ato gabime? Një pëjtyn janë vrejtja vënume e nga sësit në rrugë kërësore, është 38%. Thonë ndryshe, na kërë logarisëm pse ka ndodhë aksidentin, komunikacion, të kom sort, edhe i merë në pytje, a i thëtë gjithmonë kom mendu që do të anëzohonën tjetër. A për kuptëm, para logaritje gabume, pastaj është mos vrejtja për parsis të kalimit, ose se respekton, ose se vrejnë. Se respekton, se për të vrejnë e vrejnë, jo, kem pasë raste, punoj shumë, jep shumë mësim për instruktor, edhe vi ka i mu bo instruktor, e kaloj kjo të kryqin e parë, edhe të pëtë që thishe i lutëm, qëkar shaj, është keni po në të kryqin e parë, e të kësë kom pasë një shaj. Edhe kjo gjendje në përcjel shumë herë, analizoj e ti ose kur t'i eshë me një mikë, me një shokë, pa pyte e thuj, qëfar shaj e shipe në të kryqin e parë, ose ka rastet ndollë ty kur aksidentohet, a i këtheje tani pas, taj pas, edhe e shaj, ka pas për parësi, a nuk ka pas që është e pa kuptim edhe ju e mirë kjo. Vrejtja vënuar e dhe në nëqmimi shpejtësis të automjetin gajnë e kunder, këtë kemi për bolë kalimin. Për bolë kalimin, thonë ndryshe, nga ka ndodhë në ashtalë neve vetë. Që shumë herë fati njerës të shpëtën, sepse nuk e logarit mirë për bolë kalimin. Hyra në udhkryq, pa parashikim. Të mund, edhe e fundit farë është hyra në udhkryq, në dritën e verë vëzluse që në Prishtinë o model kjo punë. Dhe më duket se aksidenti tek Menza ka qenë pikërisht për këtë arsye. Aksidenti tek Menza e qytetit që e patën kushtunën. Po, është e çuditshme kjo se drita e verë vëzluse nuk funksionon fare si rezultat, nuk merret për bazë në fakt, si rezultat që i kemi tajmerat, sekundarat. Na kemi bo apel që të hjekën sekundarat, të vendosen kamerat, edhe të vendosën e radartë statik edhe mobil, edhe atëhere do të kishim një gjendje edhe matë mirë, edhe do t'i ndimaj policisë atje në teren, që kjo gjendje jarë zakonisht përmirësohet, sepse numri patrullimeve që shedionë
nuk mund të më qenë qaq i mjaftueshëm sa që timbuloj gjitha zonat apo jo. Po, timbuloj gjitha zonat të çdo person. Sidomos me këto statistika që kemi. Po, pastaj është një problematik tjetër nëse më lejoni, është alkooli. Alkooli mendohet që çdo i pesti banor i aksidentuar sot në botë është rezultati i alkoolit. Një me pes është për pjesa. Edhe matet gjithmonë me gram për liter. Mirë po une prapë këtë kom zirë një statistikë ku fletë se në qofë se 3 apo një person e pen 3-4 e alkoholit fort edhe mundet me vdekë, vetë pe alkoholit. Mirë po prezenca alkoholit në gjak, atë pikun kulmor, rëzdojnë atë lakurën e pikut kulmor e ka pas një ore. Qofë se na kemi shku dikon me një angë edhe kemi përdor alkohol, mbas një ore vjen efekti. Mbas një ore vjen efekti. Tash imagjinoni na vetë kemi dalë pi vendit në xharës, e njëjtë rezultat ka pas ndodhur në Armeni aksident këtu te Destiveli Prishtinë, pe Prishtinë në Mitrovic ku kanë fluturuar po te po aty kanë ndodhur mendohet se rezultati i alkoolit ajo ka i cili kanë ndikuar mbas një orë apo jo. Pastaj sasia e lejuar e alkoolit në xhak nëse më lejoni edhe së bona i tepërt me statistika, mirë po, përgjërëm rezultat. Që na interesojnë edhe që në fakt duhet t'i dinë edhe njërzit. Shtetet cilat i lejojnë sasi gram për kilogram, Kosova e ka 0.5 të lejuar. Dhe më dhënë që nën këtë, apo deri në 0.5 gram për kilogram, lejohet që personi ta ngas automjetin. Shqipëria e ka 0.0. Pra nuk ka të lërë. Po, s'ka të lërime, që të drejtë sa respektuat në vetë, nuk e di. Austria është 0.5, Belgjika 0.8, Finlanda 0.5, Irlanda është ne, se i lashtë dhe disa shtete se jenë njëta, kurse Gjermania, që na intereson shumë si model, i komunikacionit dhe ingjineris në përgjithësi është 0.5, po të Irlandes dhe është të qëtëshme se qysh e dim na. Dhe këtë janë popull alkohol dashës, si e konsumojnë. Këtë dashë të aciku, dhe nështë ja kanë të lëru veti këtë luks. Mirë po dhe me 0.5 gram për kilogram, personi është i nxehtë në këtë... Në këtë drejtim, apo jam. Në Gjermani, për shembull, rregullat e komunikacionit janë më të lirshme në krahasim me vende tjera për rreth për shumë të Europës. Mjaftojmë komshin në Zvicrën që i ka strikte regullat. Po këtu në Kosovë, regullat ekzistojnë, apo jo? A janë të mjaftushme? A janë të duhurat? Shqyqon, qofë se marëm regullat në komunikacion vendeve të rajonit me Kosovën, sa i përket anës policisë që më ka rastis mi po, është që policia gjobisin pambarësisht prej personit. është një demokraci me theksume në Kosovë se sa me krahasuar në Serbi, kam pasë raste me dëgju dhe përsa fërmimi pa. Për shambull edhe në Shqipëria është që alon është jetë mëra panesh në aspektin e ligjvënjës, sidomos shqiptimit gjobave. Pastaj edhe Macedonia, thuj se jemi e kemi venin e parë në rajon se i përket demokracisë të mrenshme në aspektin e ligjvënjës po flasë për komunikacion gjithmonë. Mirë po është mjaftushëm, për deri sa kemi kësi gjendje nuk është mjaftushëm. Në qofë se ju kishë bo një pytje e cëllët janë shkaktarët që kemi ligje e s'kemi zbritje. Cëla haut për dështën në këtë rast? Po, është që na gjithmonë mbështetemi në transportin vetanak. Nuk kemë transport publik mirëfillë që shkanë Gjermania, isha së fundi atje dhe e shesha që i kanë 4 lojt sistemit të transportit publik e korridor, përveç ati mbi goma. Gjo që pjesa dërmuse popullatës qender që shkojshin në përpuna në periferi, se ashtu funksionan atje, tena është e kundërta, prej periferive vim ka qendra. Ata zakonisht e përdorshin transportin publik metrat e ndryshme, i përdorshin trenat elektronik që ndryshe i thojnë i cej ata për destinacionet të largëta. Dhe është një shpëtim në të rast, sepse këtë tramvaj, trenat, gjithmonë e ka një përparësik, që të tjeret vërdal duhet jenë të kujdeshëm dhe
në këtë rast aksidentet janë më të vogla. Ne këtu në Kosovë i kemi këto minibusat, kombet, apo si do që u thonë që po t'i shohësh, zoti Edia i kanë edhe kushtet teknike të hajrit. Përveç gjendjes teknike të automjetit, këtu është problematika që revolucioni në zhvillimin e transportit publik s'ka filluar ende në Kosovë. Është pamjaftueshme. Pastaj s'kemi unazë të qytetit të jashtë me kemi një qarkore të brendshme që disa arë provohet më bo një kaje për me gjithë shpëtim, mirë po kemi thonë që pa tramvaj qyteti apo Prishtina nuk zhvlokohet. Problematikat kërësore i shkanë t'i këshmi lidhë Ferizajnë, Lipjanin, Fush Kosovë, Nobilicin, pjesën e Podijeves, me tramvaj që i kanë për momenti linjat, edhe linja për pej është, që prapa palatit të rinis, apo ishë bërë amizit ndryshe që quhet, që din qytetarët për kohë fjala, që të bëhet një stacion i tramvajve aty, një linjë të shkojnë drejtim të aeroportit, e linja tjetër të vinë në stacionin autobusëve, edhe kësisoj shkarkohet qyteti, thyse në tërsi, sepse mas shumë të frekuentim që kemi piktynë e qytetet që i përmenëm, ku 100-120.000 automjete hynë për mbrana 24 orëve, vetëm prej qyteteve tjera që Prishtina gjeografikisht me kaq numër të madh banorëve, me sipërfaqe kaq të vogël, më të zhdosh ta keni tramvaj, sepse qytetet e Evropës kanë, si për shembull, nëse morëm një analizë ngjashme me Stuttgartin, për ka numri banorëve, jo për tjetër. Atëherë thuj se jemi aty me Stuttgartin, mirë po, gjeografikisht ajo është shumë më e shpërndarë se na ndoshta 5, 7 ose 10 herë. Është e mundur ndodh kjo në Prishtinë? Ai plotson kushtet infrastrukturës? Po, kemi rrugë ngushta ka edhe Praga, Çekia, ka qaq rrugë ngushta sa që ka edhe semafora përkombësor, ku një rrugë është 50 cm dhe pres njëni kombësor derisa del në anën tjetër, edhe kjo rregullohet me anë semaforëve. Edhe Parisi si qytet që e dim famën që ka dhe Begrandin, e dim që ka dhe aty rrugë ngushta ku është flit për trotinetat që i kanë rënë hall shkoki rrugëve ngushta, do të alom trotinetin në korsit biciklista, pasi që është mjet motorike nuk lejohet, edhe së është fjala këtu sot për trotinet, po veç u lidh tema. Po dalim nga tema, nga tema. Këto janë përfshirë në disa aksidente, sidomos gjatë verës, se kemi pas temë, kështu që pak ka shumë lidhet. Po, de facto për këto po flasëm, do mund, ka rrugë ngushta ku tramvaj mundet me lviz prapa dhe automobilave, është tramvaj qytetit aje dhe funksionon të ise si kuna një autobus, mirë po është transport masiv ku lidhet me vagona prapa dhe kësisoj funksionon pa problem. Ato zona ku kemi, dhe më thonë, rrugë ma të gjëra, më në përdorim si linjë të veçantë, kurse pjesa që ka në rrugë prej zonës autostradë tutje, kishë mujtë me qenë edhe mese për mes, kështu dhe venet e rajonit, shumica venet të rajonit e kanë, veç në që fëse shkën ka Serbia, ka Ungaria, më në shmi pa që është në pukur mirë rëllume. Kjo puna e tramit në duket pak si kohë largët, po është preset faktën që të regulohet. Njëherë po do një kashë me i borë. Po, ti regulohem këtë unazën, këtë qarkorën, pastaj edhe normalisht duham shumë që tullit numri aksidente, sepse ka më pakit të humbëra. Ne do të vazhdonin shumë të temë, sepse ka edhe shumë për të biseduar, sepse dollëm nga tema në temë, por gjithësi sharuam disa gjëra. Falenderojmë shumë që ishe këtu me ne dhe kënaqësi që të ishe. Falenderit dhe për juve gjithmonë kur ka komunikacion. Jeni juve. Jo, si mi na po... Në rastin ton jeni ju. Pa tjetër, në shumë nëzit. Falenderit shumë. Do kalohemi njëherë në marketing, nga më pas do jeni me lajme të më.